Disa herë rjesht, për një periudhë të gjatë kohë, Edi Rama ka thënë që SPAK-u ekziston sepse Partia Socialiste donte që të ekziston. Se sa ishte PD-ja s'kishte SPAK, me herë e pohon ndihmën e Amerikanëve, herë e në vlerëson që si ka, pra mi po Berisha ja ka konfirmuar këtë tezë se ka thënë gjithmonë që SPAK-u është një organizatë kriminale në duart e Edi Ramës, biles SPAK-u, SKAP-i, tërë. Tani, Berisha thot SKAP-i një e kështu, po nuk po e sulmon. Nga ana tjetër, po shtohen zërat që SPAK-u, në fojza SKAP-i, është po kontrollohen në segment saktuar nga PD-ja. Pyetje, ore, a keni kap SPAK-un? Keni zgjedhje sigurtë? Jo, unë vje për çështje. Ore në zgjedhje kush ta kapi, ta kapi. Jo, më dakord të burr. Domethënë, unë nuk e di. Ç'e çështje je? Nuk duket e pabesueshme. Po më duket pa diskutim. Lufta për të kapur tani SPAK-un është amerikanët kanë një shprehje dhe thonë që komentimi i vendimeve të gjykatës është zemra e një demokracie të shëndosh. Kur unë personalisht për shembull komentoja vendimin, kur ishte doktori në arrest shtëpie, shkonin aty poshtë shtëpie, thonin çfarë. Të rinë tani më se na qeshin bolla. A e ke kap SPAK-un apo se keni kap SPAK-un? Këtë po them pra. Por kisha unë si ty do thoja kemi kap. Dakor, unë kam marrë me thonë mendimet e mia, më kupton. Dakor. Do më thënë, unë nuk ka ta shohem asnjë tjetër përveç se Aulon Kalaja që është në studio. Pra, unë mendoj që është kriju një perceptim publik. Është kriju një perceptim publik zhej, do më thënë kohët e fundit që SPAK-u është hanxar në duart e PD-s, se kështu po del tu. Do më thënë, aty ka njerëz që i shërben Partisë Demokratike, marrin urdhën nga Partia Demokratike. Unë mendoj që kjo është shesharake. Janë lidhje. Unë mendoj, po lidhje tani, o duhet pranojmë që është krijesa e Edi Ramës dhe Berisha e qunë organizatë terroriste, si mund t'i quaj Berisha njerëzit e vet antar të një organizate terroriste? Dhe sa ka lojnat e veta Berisha. A janë lojra këto? Po Rama loj po bën nga ana tjetër që thotë është krijesa ime. Po problemi a janë të dy bashkë. Realiteti janë Rama dhe Berisha janë bashkë. Jo po se je pak konfuz, domethënë që duhet jemi qartë. Shiko, edhe jam fare në çdo institucion mund të kesh segmente. Janë segmente të caktuara që janë Partisë Demokratike në SPAK. Po ty ta mirë ta vazhdoj. Realisht e beso vetë këtë gjë që po thu? Që ka njerëz Partisë Demokratike në SPAK. Kjo është shmendurim apo? Jo njerëz, ka njerëz. Po pra njerëz që i çojnë PD-s, njerëz PD-s pra kshu i bie. Nuk është çudi që ka 3 muaj të fundit që çdo gjë në mënyrë të njëanshme deri para 3 muajsh SPAK-u ishte i Ramës, tani u kthy me Berishën. Që janë vrarë njerëz deri në një anë. Shiko, unë nuk besoj që i bën nder kjo tezë Partisë Socialiste, kjo lloj teze që domethënë njerëzit ishin me Ramën, tani që fitoi Trumpi, shkon te Berisha. Nuk mendoj që duhet shpiket në një tezë re, se kjo nuk pi ujë.